Sajmir Tahiri vazhdon të ndaj makinën e tij private me habilet që sipas oficerit lart antidrogës Zagani kryen trafikun më të madh të drogës në zonën e Vlorës. Që trafiku të jetë edhe më i sigurt, Tahiri ka vënë në dispozicion të bandës edhe shefin e kufirit Dërmiut. Fakte dhe prova tronditëse kemi publikuar në mënyrë të përsëritur. Makina private e ministrit përdoret nga banda kur ata kanë mall për të kaluar e më pas përdoret nga Tahiri kur ai shkon në pushime. Kjo e vërtetuar disa herë nga sistemi TIMS. Dreka dhe darka e lidhje të ngushta të habileve me shefin e kufirit Dërmiut, pikërisht të zonës ku magazinohet droga e bëhet gati për të nisur në Itali. Antimafia italiane është shqetësuar për volumin e madh të narkotrafikëve që shkon andej nga Shqipëria. Shtypi italian i tronditur nga akuzat që rëndojnë ndaj ministrit brendshëm shqiptar. E megjithatë, për Sajmir Tahirin asgjë nuk ka ndodhur. Ai vazhdon për 36 ditësh të qëndrojë në detyrë, edhe pse është provuar publikisht se ka lidhje me bandat e drogës, edhe pse është ministri i brendshëm më i diskredituar në rajon dhe më gjerë. Edhe për Edi Ramën asgjë nuk ka ndodhur. Ai vazhdon të jetë krenar për bëmat e Sajmirit të tij. Ndërsa në realitet droga ka pushtuar vendin, krimi fiton terren çdo ditë. Trupa e punojësve të policisë dhe oficerëve kanë ulur kokën pasi kanë mbi krye një ministër që qeveris me krimin dhe me bandat. Kjo është situata dramatike ku kemi mbritur, nuk mban më. Tahiri duhet largohet një orë më parë. Inkriminimi i tij është një barë rënd për vendin, për qytetarët, për rendin dhe për sigurinë.